Stilistja korçare Brunilda Zguro po përgatitet për të sjellë sfilatën e radhës me veshje aksesor, të cilat janë punime me dorë. Ajo i është dedikuar artizanatit prej 40 vitesh, ndërsa ka dhe atelien e saj të punës, ku realizon punime nga më të ndryshmet, që tek veshjet, aksesorët, zbukurimet e shtëpijës apo dhe pajen e nuses dhe bebeve. Kam menduar të sjellë veshjet për vitin 2024 për të katër slinët. Dhe do i të ndryshë, do i që nga aksesor, çanta, veshje, forma, veshje ditore, bikini, do kemi çizmat këtë radhë që janë një trendi fundit, dhe çantat, dhe varset, vethët, duke parë që ka interesë, dhe unë i mëshova kësaj rrymë që unë të ndihem mirë me të gjitha moshat, që nga fëmijët dhe deri në të rriturit. Artizanati është i veçantë Tot Zguro, ndërsa ka dhe kërkesa në treg për punime me dorë, si thurjet, qendizjet e të tjerë. Nuk kam më tash zbukurime shtëpie, apo më shumë është në veshja. Sa e rëndësishme është ja përcjellim dhe brezit e ri? Shumë e rëndësishme është. Ky brez duhet të mësohet se dhe ne do t'ja ulejmë këtyre më të veshjve, po duhet të jenë shumë të interesuar dhe ka filluar që ka interesim dhe nga brezi i ri. Unë punoj me brezin e ri dhe shikoj që ka interes. E veçanta e sfilatës së radhës së Zguros është se këtë herë në pasarelë do të ngjiten edhe djem, që do të reklamojnë kryesisht aksesor, por nuk do të mungojnë edhe xhaketat e zbukuruara me dorë. Kjo sfilat pritet të çelet në fund të muajit prill.